Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndë Vështrim këtu në Adrianet Televizion. Unë sot jam me Fatmir Hoxhën, kryetari i Partisë Drejtave të Mohuara, si dhe Kujtim Gjuzin i Partisë Konservatore. Të dy në aleancë me Partinë Demokratike. Pyetja e parë, si po shkon aleanca? Ka probleme? Do ta nis me ju zoti. Para njëherë, aleanca ose grupimi i djathtë shqiptar s'ka qenë në jërë kur më kompakt se këtë rrasë. Ne përgatitemi dhe po përgatitemi për të quar në vëndin e dur ligjin e legislacionit për zjedhet që po vinë shumë shpetë. Por të shira dhe qefi është që vëndin të kalinë zjedhet parakosh. Janë shumë faktor që vendi duhet të kalojë në zgjedhjet parakoshme. E para njërë, një bandë gangsterësh që kanë rëmbyer pushtetin në përmjet dhunës si etrit e tyre, që erdhen në përmjet pushkës në pushtet dhe bënë atë që bënë për 50 vjetë, një gjithë të tjilë po bënë dhe bitë e tyre. Duke mbledhur gjithë bandat më kriminale në Shqipëri, duke futur një terror në popull, morën pushtetin, me grykën e pushkës si Mislim Peza dhe Kajo Karafili. Dihet botërisht, sepse çdo ditë kronikat zeza ka Shqipëria. Vrasje, vrasje brenda familjes, krimi organizuar, krimi rrugës, bandat që dhunojnë njerëz dhe i rrëmbejnë pasuritë e tyre, që është e domosdoshme ndryshimi i kodit zgjedhor. Fatkesia e 25 viteve është sepse ky kod zgjedhor është i papranueshëm për një shtet pluralist demokratik siç pretendojmë se jemi ne. Me ndryshimin e kodit zgjedhor do ndryshojnë dhe shumë gjëra në Shqipëri. Do ta cekim më vonë atë. Regjusi, si po funksionon koalicioni i djathtë? Koalicioni i djathtë pas qershorit 2015 është mbledhur në takime formale në dy raste. Lideri Basha është kujdesur që ky koalicion jo vetëm ta ruaj formatin e zgjedhjeve që kaluan, por të zgjerohet. Ka disa subjekte që kërkojnë të vinë aty. Partia Konservatore vjen në koalicion tashmë me një numër të konsiderueshëm votash nga zgjedhjet lokale dhe me një mori këshilltarësh në të 12 prefekturat e vendit. Ne pretendojmë që të jemi një zë serioz brenda koalicionit dhe këtë e kemi shprehur edhe në tërezën më të fundit që realizuam. Partia Konservatore ka një qasje paksa ndryshe tek ajo që konsiderohet trashëgimia kombëtare, trashëgimia e pronës, e familjes dhe e të drejtës në shtetin e drejtës ose në atë që duam ne të ndërtojmë në shtet jo diktatorial, siç ky këto tre vite po promovohet. Zoti Hoxha e përmendi që si pasojë e revolucioneve ka një qasje gjatë të akomodimit dhe drejtimit të majtës me forcë, me dhunë, por ne të djathtët e kemi dorëzuar pushtetin në rastet e dhunës së tyre dhe e kemi marrë pushtetin përmes asaj që konsiderohet vota qytetare. Ne brenda koalicionit kërkojmë që të ketë monitorim të votës nga ekspertët. Kush janë ata? Fillojmë me bankierët, fillojmë me akademikët dhe është edhe trupa që është mjaft e përfolur e drejtësisë. Brenda drejtësisë ne mendojmë që është një pakicë gjyqtarë që janë përfolur dhe kërkohet një lloj reforme. Por nuk mund të ketë reformë në drejtësi në rast se nuk ka zgjedhje të ndershme. Zgjedhjet që thamë që kaluam ishin zgjedhje për nga Partia Konservatore të kontestuar në 31 qytete dhe është i kontestuar dhe mandati jonë rrëmbyer në Tiranë, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kur tjetërsohet vidhet, apo të rrësnohet vota për mes administratës, atëherë mbaron çdo lloj procesi. Nuk mund të realizosh dot reformë drejtësi.
pa një proces zgjedhor. Ju jeni skeptik me këtë zotë Gjuzin e Sabo Show. Ne kemi thënë që në shtator nuk do të bëhet reforma, megjithëse u bë me tamtame nga kryeministri që do të bëhet deri në mars patjetër. A mund të jetë kjo një prelud për zgjedhje parakoshme siç përmendi zoti Hoxha më parë? Partitë politike në moment që mbarojnë një palë zgjedhje, qofshin ato lokale apo qendrore, kërkojnë të ketë zgjedhje parakoshme. Para mund të shkohet në zgjedhje parakoshme me këtë qeveri? Unë them se jo. A mund të shkohet në zgjedhje parakoshme me këtë kryeministër? Unë them se jo. Zotnia e thamë mjaft bukur që kemi një klim terrori policor. Rasti më i fundit ishte një biznesmen në Tiranë, i dhunuar me gjithë sa i zotria është me ide të majta, ishte deputeti të majtës. Imagjinohet se çfarë ndodh pastaj në pjesën tjetër në të trysni biznesi. Pra ne si konservatorë, koalicioni i djathtë për zgjedhjet parakoshme? Koalicioni i djathtë është solid, është në prag të një zyrtarizimi si pasojë një platforme që ne kemi hedhur aty në dy takimet e fundit, por edhe një herë Partia Konservatore nuk mund të jetë e gatshme të shkojë me zotnin kryeministër në zgjedhje sa është e sigurt që do të blihet, të rrisnohet dhe vidhet vota. Ne jena për zgjedhje të ndershme dhe nga tre opsione që ne kemi propozuar ditë me zotin Basha, dy janë pranuar, siç është ai i votimit elektronik, siç është kërkesa për të ndryshuar tek financimi i partive politike. Ne jemi të mos ketë financim të partive politike dhe hapësira mediatike, në këtë rast dua të falenderoj televizionin tuaj, Adria, të jetë e hapur për të gjitha partit që të shprehen opsionet dhe programet e tyre për të fituar e drejta qytetare mbi votën e lirë. Për këtë jemi në koalicionin. Duke qëndruar pikërisht tek diskutimi me zotin Basha, kam informacione që zoti Hoxha keni qenë radikal në kërkesat tuaja. Nga vetë origjina në cilën vjen unë si person, si kryetari i Partisë së Dëmtuar dhe partia që unë drejtoj, është e pranueshme radikalizimi tek ne. E para një reforma ndërtësie është domosdoshmëri për gjithë Shqipërinë. Pra Shqipëria është në rrezik. E dyta, dekriminalizimi. Nuk duhet të fillojë ke doshi, ke froku, por duhet të fillojë ke krimet e komunizmit në Shqipëri. Pra janë pushkatorë, janë vrarë qindra e mira njerëz nga dora barbare që sot janë politikë shqiptare. Pra ke deputet në parlament, ke kryetar komisionesh që kanë dhënë dënime me vdekje ditën e parë që është ulur si prokuror, në prokurorinë e përgjithshme ke prokuror që kanë mbaruar shkollën e ish sigurimit të diktaturës në Verogjës, në organet e drejtësisë ke gjyqtar që kanë dhënë dënime me vdekje, siç është rasti i Avzinelës, rasti i fundit e shumë e shumë tjerë. Kemi një shkatrim të policisë shtetit shqiptar. Të gjitha specialistë që kanë mbaruar në Amerikë, në Europë, që ishin specialistë për krimin, janë larguar dhe pushim nga puna në mënyrën më të paskrupulshme. Ku kanë edhe grada qarta siç është grada e gjeneralit. Sot gjeneralët e Shqipërisë shesin zarzavate në rrugët e Tiranës. Nuk ka më krim. Ka 3 vjet Shqipëria që po shkron drejt një humnere. Si këtë qeverisje, kësaj qeverisje që erdhi me premtime paralizueshme, me mashtrime, dhe çdo ditë kryeministri shqiptar mbush ekranet e televizorit duke mashtruar popullin shqiptar. Më jepni një fakt, do t'ju jap një fakt për dëmshpërblimin e ish burgosë për politikë. Premtimi i tij ishte, thoshte se ky është gjenial. Nëse ai nuk është as drejtë që gjenial, është njëri me meta mendore dhe është turp që ne shqiptarët mbajmë një kryeministër që është i papërgjeshëm për vendin e tij dhe për popullatën e tij. Shikoni asistencat që ishin familjeve të varfëra, të cilën edhe dje ka pasur kronika televizive ku ishin me karroca paraplegjik dhe nuk merrnin asistencën e duhur. Hapjen e vendeve të reja të punës, ku i ka? Pra një mashtrim i gjithanshëm dhe në çdo fushë. Është shkatruar administrata shtetërore. Shteti nuk funksionon. Shqipëria është drejt gërmines. Mos themi që ka rënë në gërmin. A ka burra ky komp që ta nxjerrin këndën nga kjo e keqe? Mos them se po. Shqipëria, e djatha shqiptare, popullu shqiptar, intelektualët, duhet ngrehen me njërë në një revolt për rezikun që i ka nëse demokracisë Shqipëri. Vetë se revolta mund të shpëtojnë. Zotë Hoxha, duke fokusuar pikërisht tek reforma zgjedhore, si që përmondi dhe Zotë Gjuzi që është ngërshi gjithë shumë drejt. Gjithë kësaj situate. Nëse nuk do ketë një ndryshim, a, premtim nga Zotë Basha, nëse nuk do ketë, premtimin nuk e jep vetëm Basha, po jamim në gjithë si koalicion. Në qoftë se grupimi djathtë shqiptar
nuk do realizoj ndryshimin e kodin zgjedhor, zgjedhjet do bojkotohen. Të paktën nga ne forcat politike që quhen Partitë e Vogla. Që ne nuk kemi Partitë e Vogla se vetëm unë i dha 7000 vota pa dalë as i ditë në teren. I kam marrë ato vota vetëm me telefon. Një dhe dyta, është 33% e popullatës shqiptare që kanë kaluar diktaturën komuniste në Korçë. Pra pronarët, ishtë burgosurit, të mitet pushkatuarve, kulakët, janë 1% e madhe popullatës shqiptare që votojnë djathtas dhe vetëm djathtas. Me këtë kod zgjedhor që është, Shqipëria është drejt një katrore. Në qoftë se nuk do ndryshoj kodin zgjedhor, do ketë dy grupime të djathta. Nuk ka se si të shkojë e djatha shqiptare me këtë kod zgjedhor që është sot. Pra shkelen liritë dhe drejtët e njerëzit në mënyrën më flagrante. Unë nuk kam të drejtë garoj si ty. Pse kush je ti? Çfarë ke ti më shumë se unë që unë mos garoj barazë me ty? Pra ti me milion unë s'kam as i lek. Ti hynë zgjedhje drejt për drejtë, unë duhet marr lidh firma. Pra që këtu fillon shkelja e ligjit dhe shkelja e të drejtë. Historia ka treguar se me këtë kod që është, domethënë, kur del vetëm, je i penalizuar në parë mënyrë. Është pa diskutosh. Është pa diskutosh. Nuk kam të zgjidhni këtë. Nuk kam të drejtë. Kjo është bërë një platformë që ne kemi rënë dakord që të gjithë kemi lënë si kryetarin e opozitës zotin Basha ta drejtoj këtë platformë dhe ishte e pranueshme për të gjithë dhe e konsensus dhe themi që dohet e realizueshme. Nëse dohet e mira për të bërë një të mirë këtij vendi, do jetë zgjidhja e problemit të kodit zgjedhor. Kodi zgjedhor është i detyrueshëm, i domosdoshëm për të ndryshuar. Sepse ka shumë ngjësi dhe ka shkelje të drejtave të lirëve të njerëzit. Dhe nuk mund të shkosh në zgjedhje me banda kriminale siç erdhi Edi Rama. Do të fshir njëherë për gjithmonë dhënia e parave, blerja e votës, ngritje e bandave terroriste në momentin që votohet në Shqipëri, pra edhe ambasadori amerikan ka ngritur si shqetësim. Zoti Lu, tha, kam shkuar në përqendrën e votimit, kam gjetë banda terroriste duke bërë presion në njerëzve. Si mund të vit tjetër në votim me kurti i tregon grykën e pistoletës dhe kallashit? Pra kjo është pasqyra e qeverisë së Rama. Rikthimi i fëmijëve të ish diktaturës komuniste në pushtet. Pra çdo qelist shteti shqiptar është mbërthyer me ish bllokmendët e diktaturës komuniste. Janë 8000 fëmijë të përsekutuar që janë pushuar nga puna brenda këtyre 3 viteve. Nuk ka më të merr të rikthesh diktaturën komuniste ndaj atyre që e psuan për 50 vjet. Ne kemi fëmijë që kanë mbaruar shkollën e lartë, brenda dhe jashtë vendit. Kemi fëmijë të shkëlqyer që dinë drejtojnë shtetin, dinë të drejtojnë ekonominë dhe dinë të shërbejnë Shqipërisë dhe popullit të tyre. Pra, sot e kanë marrë antishqiptarët Shqipërinë në dorë. Pra një treshe banditësh, një treshe banditësh, Edvinkri Saqirama, ministri i brendshëm dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës është fatkeqësi e këtij vendi. Në Partinë Socialiste ka dhe njerëz të mirë. Do të jemi realist në bisedat që bëjmë. Të gjithë ata janë shkelur me kanë. Të gjithë ata janë lënë jashtë lojë. Ka ekonomistë të mirë, ka inxhinierë të mirë, ka mjekë të mirë. Shiko, nuk ka më turp të pushosh mjekun me letër me brim. Nuk ka ndonë në asnjë vend botës. Mjeku është pasuri kombëtare. Specialisti është pasuri kombëtare. Inxhinieri është pasuri kombëtare. Njerëzit janë hedhur në rrugë në mënyrën më të padrejtë. Nuk ka më turp për ne shqiptarët që kur ndigjojnë ndërkombëtarët këto që ne ndodhen tek ne, kanë vënë duart në kokë dhe po heqin dorë nga ne. Më kujtohet fjalimi Doris Paku dhe mos ne i drejtoni gishtin e tha, drejtojani vetvetes tuaj. Unë e kam ngritur gjithmonë në organet e policisë shtetit shqiptar janë kthyer bandit kriminal që janë me precedencë penal për vrasje njerëzore. Janë 10 drogësh, janë futur në policinë e shtetit shqiptar dhe janë hequr specialistët në mënyrën më të paskrupullt. Dakor, zotë. Propozimi shqiptar duhet të ngrihet një herë tek kodi zgjedhor. Do të gjuzi, çfarë propozimesh keni bërë ju konkretisht? Propozimi i parë është ndryshimi i personave të cilët do të reformatojnë votën ose do të numërojnë votën rëndom një. Nuk duhet të jenë partijak. Komisionerët duhet të jenë jashtë partijak. Duhet të jenë jashtë partijak. 1. 2. Votimi elektronik i votës. 3, që ka është më rëndësishme, emigrantët duhet të kenë të drejtën e votimit. Në rast se futet sistemi elektronik i cili është i pranuar edhe me ligjin që kemi aktualisht, por nuk është vënë lëvizje për arsye që i din Komisionin Qendror i Zgjedhjeve, edhe normalisht edhe qeveritë përkatëse që kanë realizuar zgjedhje jo të ndershme në të bie rasti i tanishëm dhe një rast përpara se sa dorëzonte e djathta pushtetin, ka patur çedim në zgjedhje. Pra, emigrantët janë financuesit e këtij vendi prej gati një shekulli. Dhe ata emigrantë që janë
po i konsiderojmë emigrantët kontemporan të 25 viteve të fundit, kanë sjellë për çdo vit 1.2 miliard euro. Tashmë familjet e tyre janë të konsoliduara në perëndim dhe duke u konsoliduar ato shpenzojnë pothuajse 70% të ardhurave që nxjerrin atje për familjet në progres. Pra nuk mund të sjellin më para të tjera. Ngërçi financiar ekonomik që ka qeveria përposa sa që zotnia e tha, duke u bazuar tek një thënie Thatcheri që thotë majtët din të grumullojnë, magazinojnë para dhe të përdorin ato për qefet e drejtuesve të shtetit në momentin që drejtojnë shtetin, ndërkohë që djathtët din të hapin vende pune, të bëjnë qytetarët para, të i përdorin për dëshirat e tyre, por gjithmonë duke paguar edhe atë pjesë që tek e djathta është e shtrirë, ose që konsiderohet taksa e shesht, paguajnë më shumë, paguajnë më pak. Pra, në këtë kontekst e majta ka dështuar, edhe në programin që tashmë janë larguar nga vendi se pasoj e këti regresionit trivjeqar ekonomik, rrëth 100.000 qytetar shqiptar. Ato e në akoma në mardhënje out, në qofë se do të themi kështu. Për asyje se nuk din, do të marrin të drejtën e azilimit, po apo jo. Edhe një nga personazhet e botës qytetare, me emër, ju besoj se e dini që kërkoj momentalisht azil politik si pasojë trysnisë së shtetit policor. Pra, çfarë shteti di të bëjë majta? Në 70 vite ka treguar që di të bëjë shtet që afrohet më shumë krimit se sa marrëdhënies me qytetarin. Në këtë kontekst, zgjedhjet e ndershme, të lira, demokratike, prodhojnë pushtete të së drejtës, duke filluar me kuvendin e Shqipërisë, me presidentin, apo ndryshimin përmes referendumit të formës regjimit, jo referendum se dua unë të jem patjetër kryetar. Ky s'është referendum, a? Dhe vendosin dhe shtyllën e drejtësisë për të kaluar te pushteti i katërt, që është pushteti juaj mediatik. Të gjithë e ndjejnë trysninë dhe të gjithë në këtë moment tonë që edhe mediat janë të kapura. Unë dua të falenderoj studion tuaj, absolutisht juve dhe televizionin tuaj që deri në këtë moment i keni shpëtuar kapjes. Jo vetëm si pasoj e një drejt peshimi, se në studion të e kanarë nga e majta në djath apo anasjeltas, pra ju nuk keni pas që dim që duhet vinë vetëm këta. Në fakt, ka qene balancuar. Ka qene balancuar, pra, e kanë ruajtur ekuilibrat në pjesën tuaj, po në rrasë se ti e kap median, ka mbaruar gjithka, kërën në diktatur. Do të shkojmë diktatur, çfarë do që të bëjë kryeministri, nuk ka shansë të rëmbej zgjedhjet e ardhme, se ne qendra e djathtë liberale që fillon me Partinë Demokratike deri tek partitë e ekstremit, që është zotnia edhe Partia Konservatore, nuk do ta lejojmë këtë. Do të ushtrojmë trysninë e fjalës për të ndryshuar absolutisht drejtimin e qeverisë dhe për të shkuar në zgjedhje me garanci. Qeveria deri në këtë moment nuk ka qenë serioze me ndërkombëtarët, të cilët e këshillojnë këtë vend për të shkuar drejt bëjes. Keni gjetur mbështetje nga ana e Zotit Basha mbi dhe me kërkesat që keni bërë? Deri në këtë moment ne kemi pas korrelacionin zyrtar të një tavoline të zyrtarizuar dhe aty, siç edhe përmenda më sipër, tre nga propozimet janë marrë me seriozitet në konsideratë. Ka një çedim në lidhje me numërimin e votës, por ne do të ushtrojmë, tha zotnia, mjaft mirë që mund të ketë një problem pastaj. Në rast se ne hedhim votën, ajo nuk numërohet, por rëmbehet. Ka ndodhur në herë që edhe komisioner të djathtë takën bërë këtë lojë, janë dy raste, një në Shkodër edhe një në Rushdi e poshtë në Fierë. Ne nuk duam që të ndodhi. Edhe në rastin ton kur e kemi dorëzuar pushtetin, no? Ka ndodhur që është tjetërsuar vota. Nuk ka shans të tjetërsojë njëri votën të një vendi që kërkon të jetë kandidat për në BE. Në BE, më falni, në BE votojnë me laps. As me stërë laps. Në fakt, ju kras grupimeve brenda koalicionit djath, keni pasur edhe një grupim gjithë përfshirës, ku kanë qenë dhe partit të spektrit majt. Qëfar u arrit të gjitha kinë që u bërë? Pikërisht për këte bëhet fjalë, për ndryshimin e kodit zgjedhor, si që diskutumë dhe pak më parë,
është shpëtimi i Shqipërisë. Ndryshimi konstitucional është shpëtimi politikës shqiptare. Pra, dhe njerëzit duhet të jenë të vendishëm për kë i japin votën. Duhet të jenë të vendishëm që ajo votë nuk ju vjedhet më. Duhet të jenë të vendishëm që ajo votë nuk shpërdorohet më. Pra, flasim për dekriminalizimin. Është më së drejtë, është një problem shumë etik në Shqipëri. Pra, sot për sot krimi lulëzon, droga lulëzon. Kanë marrë një rrënjë, një farë ashashi që bëhet për 45 ditë, pra ndërkombëtarët janë shumë të shqetësuar. Unë kam ndjekur ambasadorin anglez, ku me britma të mëdhaja e ngrejtë si problemin më shqetësues të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Pra, rritja e kanabisit për 45 ditë, një farë japoneze. Krimi në Shqipëri është bërë kangren. Vjedhësh teatrin mes ditës në një qendër që ka më shumë të huaj turistë, ai mund të ndodhë një turist i huaj. Pra ti rrëmbesh parat mes syve dhe duarve të policisë, është e papranueshme. Pra krimi është i lidhur me policinë. Unë e akuzoj drejt për drejt ministrin Tahiri si një bashkëpunëtor i rrezikshëm i krimit të organizuar në Shqipëri, si një drejtues të rrjeteve të drogës më të rrezikshme në Shqipëri. Raste ka plot. Kemi prova, raste. Ish drejtori policisë është në video që ka vrarë emigrantin shqiptar duke zbrit nga dera autobusit, drejt për drejt. Ju në fakt, zoti Hoxha, keni pasur përplasje në lidhje me... Kam pasur shumë përplasje. Drejt për drejt e kam akuzuar dhe kam nxjerr videon, jenë në video që ka vrarë emigrantin shqiptar, që vrau dhe grekun. Pra, këto ndodhi në Shqipëri janë bërë monotone. Po të hapësh televizorin, televizori është bërë kangren, se nuk shef dhe tjetër, burri vrau gruan, biznesmeni u vra në mënyrë pa drejt në rrugës, në dërë shpisë, në dërë biznesit. Tek trujeza e partive nga të dy aspektet. Të gjitha janë shqetësimet politikës shqiptare të spektit djathtë. Nga informacionet që kam, është hedhur edhe ideja për një krimi një poli të tretë, qofse ju do gjeni bështetje nga partit mëdhaja. Është për tu... Ashtë e mundur kjo? Është për tu lapdruar, sepse unë për shemo jam koalicion në Partinë Demokratike me kryetar zotin Basha, sepse shof ka i një politik europiane të pasër dhe një politik pro-amerikane, gjë në cilën është bie në kundërshtim me qeverisjen e zotit Rama, sepse e ka mendjen ke Athina, Beogradi dhe Moska, i cili ka gënyer Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrën më të paskrupullt. Pra një shtet që ne na ka njohur shtet. Ne kemi detyrime të mëdha qeverisë amerikane dhe politikës amerikane, Shqipëria ka detyrime të mëdha dhe të arrish të gënjesh njeriu që të ka njohur si shtet, si komb, dhe që përpiqet të ty të çojë në rrugë të drejtë, vetëm kene ka ndodhur kjo punë. Kene me këtë kryeministët papërgjeshëm. Unë e kam thënë dhe e them përsëri. Fatkesia e këtij vendit është që është kryeministër i biri Kristaqi Ramës. I bjati pushkatoi dhe varri Avzinelën, i biri për 3 vjet po pushkaton gjithë popullin shqiptar. Po e çon në një gremin që do jetë shumë vështirë nesër të korrigjohet. Pra, politika e këtij personi, e këtij individi është një politik antishqiptare. Zoti Gjuzi, me që doli tek Basha, si po drejton Basha Partinë Demokratike? Shiko, në rrasë do të më lejosh dhe më thonë në lidhje për të edhe për bashkëveprimin që kemi Zoti Hoxha morë më shumë me qeverisën, dhe më thonë do dojë një përgjë. Ashtë drejta Zotit Hoxha për arsye se vjen nga i klas aristokrate e përndjekur prej gati 26 vite në diktaturën e Hoxhës. Edhe unë ja plot të drejton dhe në mbështetit të di them, në rrasë se do të vije djathën pushtet dhe ju më kërkonin mardhënin me Bashën, absolutisht ne do të kanalizojmë që ishte përndjekurve politikë, të cilët janë akomat përndjekur politikë. Do të kthehet cantim më cantim, paraja dhe dëmi i shkaktuar atyre i munguar. Financiarisht do të thotë, plus parave që më takojnë, më ke borsh fitimin e munguar në vite, se jetën nuk ja kthejmë dot, po fitimin e munguar në vite ja kthejmë, dhe ne të e kemi hedhur në tavolinë e Zotit Basha, aty ku themi që të ketë një amnisti fiskale për të sjell prurje në arkën e shtetit, kur të vijë djathtë në pushtet, dhe ne shpresojmë që do të vijë, të ketë prurje për të realizuar këtë dëmshpërblim. Ky dëmshpërblim është brenda kësaj klase aristokrate, e cila kurrë nuk i ka dërguar parat jashtë, por i ka mbajtur këtu. Në të gjitha rastet që e ka pas pushtetin, e ka dorëzuar
thesarin e shtetit me arë, me flori. Por të ardhë të ashtë të këtë grupimi që kërkon zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Tham që kemi në qëdim të grupimi djatë që kërkon akoma të imbaj komisioneret për mes partive politike. Në rrasë se ne i rrim kësaj logike, ne do të vazhdojmë edhe shumë videt tjera që të qëdojmë me zgjedhjet dhe do të jemi largë bëjes. Duke qenë largë bëjes, nuk vinë financime, se nuk mund të qojnë financime ata në një vënd që nuk ka garanci për votën, jo mund të ketë garanci për parat. Është absolutisht e drejt ajo që një biznesmen grabitet me 180.000 euro në mes të ditës për ditë dhe policia bën se hirë. Vidhe një tjetër bank atje dhe policia bën se hirë. Vidhe në autostradën kryesore që lidhë Tiranën me Durrësin dhe përsëri policia bën se hirë. Absolutisht do të njëa ka drejt. Në këto kushte ne do t'i vendosim bashës përballë kërkesat tona të drejta dhe qytetare. Duke u larguar paksa dhe duke parë që konservatorët kanë edhe iniciuar një lloj grupimi tjetër për zgjedhjet të ndershme dhe të lira, kemi bërë të mundur që të organizojë një kuvend, po e quajmë se ne djathët kemi qejf të themi kuvend. Ca të tjerë kanë qejf të thonë konferencë. Një kuvend të vëzhguesve vendor për korrupsionin zgjedhor. Ka qenë pranishëm ambasadori amerikan, i cili duhet falendëruar për atë një vit e gjysmë që kanë në Shqipëri, jo vetëm për Shqipën që kanë mësuar të komunikojnë me ne, për të njohur më mirë dhe më thellë problemin, por edhe për mbështetjen që i jep luftës kundër korrupsionit, krimit, dhe ju e dini mjaft mirë se doli dhe përmendi emra kriminalësh që thashëtizin çfarë bën qeveria. Në këto kushte, ky grupim i partive me 582.000 vota kërkon të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Dhe aty jemi një pjesë nga e majta, ne edhe mund shkon për 7, ta quaj që është një vazhdim i kuvendit të Mukës të 23 korrik 43 2 gusht 43, më vjen për 7, që do të thotë ne mund të merremi vesh që të bëjmë zgjedhje të ndershme. Pra janë dhe partinë koalicionin e majt që janë aty. Kemi edhe një teori që ajo të ketë një asamble përfaqësuese, jo politike, se nuk jemi aty për të hyrë së bashku në zgjedhje me këto partitë tjera nga e majtë në djathtë. Po që puna për të hyrë në zgjedhje, ne hyjmë së bashku me Qendrën Liberale, ku thamë përfaqëson Partia Demokratike, për të ardhur deri te Partia Ekstreme që përfaqëson Zotnia. Dhe duam që në rast se nuk do të bie dakord me ato që ne kërkojmë brenda grupimit të djathtë, pse jo, është provuar një herë tjetër dhe ka dalë fituese një tjetër grupim që konsiderohet e djathta e fort ose e djathta bashkimi djathte, bashkimi aristokratëve. Zonë më parasysh një largim nga nga. Në desha të plotësoj çike. Nuk mund ta themi në këtë kontekst, po në rast se nuk plotësohet për shembull komisioneri, atëherë ka problem. Unë duhet të plotësoj pyetjen tuaj si po e drejton zoti Basha Partinë Demokratike, se këtu ishte pyetja. E para një herë në Partinë Demokratike, brenda Partisë Demokratike është krijuar departamenti për ndihmë politike, ku është vendimarrës, ku ka forcë vota dhe vendimarrje. E dyta, zoti Basha rinovoi forumin rinor për rëdën Partinë Demokratike dhe u zgjodh një antar një vot, ka zgjedhur një djalë që vjen nga një familje për ndihmë politike. Vullin Kolliçi. E, bravo. E treta, sot alatja më e ngushtë e lëvizjes demokratike në Partinë Demokratike janë ish pronarët për ndjekurit vitet pushkatore për grupimi i vojtjeve të diktaturës komuniste. Zoti Basha ka dhënë një provë të madhe, sepse ka qenë ministër, ministri i brendshëm, ku Shqipëria fitoi liberalizimin e vizave. Zoti Basha ka dhënë një provë të shkëlqyer kur ka qenë ministri i transporteve, bëri rrugën e Kombit. Ishte shirimi i dytë i Shqipërisë. Pra rruga e Kombit, bashkimi i Kosovës me Shqipërinë është si merit e një qeverisje të zotit Berisha me ministër zotin Basha. Pra ka dhënë prova. Zoti Basha ka qenë kryetari bashkisë ku në bashkinë e Tiranës që sot janë larguar dhe janë pushuar nga puna gjithë fëmijët e ishte përndjekur politik. Pra primaria kanë qenë të përndjekur politik për të sistemuar, rregulluar në punë në sektor të ndryshëm të bashkisë Tiranës. Dhe të gjitha projektet e zotit Rama sot i ka marrë zëmbylli sultanit madhërisëm dhe na del sikur i ka bërë ai. Është gënjeshtër me bisht. Ai është përveç se një mashtrues as gjë tjetër. Zoti Basha, ta thash dhe shpar, është një djalë që s'ka komplekse me të kaluarën dhe është një djalë pro-europian që
që ja respektojnë ndërkombëtarët dhe është pro politikave të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dhe unë për këtë jam partneri ti më i afërt, më i ngushtë dhe në zgjedhjet e përgjithshme do jem primaria pro kësaj lëvizje demokratike me grupimin e djathtë që sot është një grupim i shkëlqyer dhe ne kemi rënë një konsensus të përbashkët që ai të jetë lokomotiva jon, pavarësisht gjatë rrugës mund të ketë defekte dhe gabime, por esenciali është një kryetar i një partie të djathtë shqiptare që ka dhënë prova për Shqipërinë dhe shqiptarët. Sot hoxha më dorët natyrshëm tek pyetja ime tek bloku i fundit i pyetjeve. Kush janë pritshmëritë tuaja për zgjedhjet e ardhshme? Qofshin parakoshme, qofshin normale, domethënë. E para në programin tonë ne kemi luftën të hapur kundër komunizmit. Kemi rikthimin pa kushte pronat e ish pronarëve. Dëmshpërblimin e ish burgosëve politik, sistemimin dhe rehabilitimin e tyre. Kemi në program pjesëmarrjen në politik, ku të fëmijët e të përndjekur politik të jenë primar në politikën shqiptare, sepse sot ne vim më të përgatitur se kur në njerë, duke qenë fëmitan në për universitete, brenda dhe jashtë bandit, ne jemi në gjendje të qeverisim bandit. Shqipëria do të shpëtuar nga dora dhe kthetra e ish diktaturës komuniste. Por i kthehen simbolet e diktaturës, por i kthehen ligjet e diktaturës të Enver Hoxhës. Nuk shef gjë tjetër vetëm një shtet policor si në kohën e diktaturës. Kan frikë njerëzit të ndalojnë makinën, kan frikë njerëzit të dalin të qesin dy cigare se janë në siklet për bukën e gojës, sepse është një terror i gjallë ndaj këtij populli. Në qoftë se ky popull nuk e kupton se kush është rikthyer në politik, le ta mbaj se është mirë. Por duhet të bëjmë ne punën tonë, të bindim njerëzit që kjo qeverisje për 3 vjetësh është vetëm qeverisje shkatëruese dhe asnjë gjë nuk ka vënë një tull për ndërtimin e këtij vendi. Pra gjitha projektet që ka lënë Bashkia e Tiranës, që ja bllokoi fondet Edvin Krishtaq Rama, sot po i bën shpi. Përse duhet bërë sheshi Tiranës, sheshi Skënderbej, kur njerëzit s'kan buk të hanë? Përse duhet të hapur, duhet bërë ai kandilojra vetë ke liçenë artificiale që s'është këndrojrash, por është një abuzim. Abuzimi i hapur, aty ka vetëm betonizim. Nuk ka këndlojë. Këndlojë mund të bëhet me, ja është një këndlojë ashtu në Durrës e pamë tani me pesë darras aty kishin vënë aparaturë që i hidheshin ta fëmijët e argëtoheshin. Përse duhet betonizuar mira metra katror në mushkëritë e Tiranës? Përse? Pra, është një vjedhje hapur nëpërmjet taksa paguesve shqiptar. Paratë e taksa paguesve shqiptar shkojnë në qefet e tyre, në xhepat e tyre dhe shkojnë jashtë shtetit, depozitohen nëpër bankat e huaja të ndryshme të botës. Pra, Shqipëria është një rrugë kryq. Shqipëria po ndodhet sot në gremin. Pra, papunësia, krimi, prostitucioni, droga, të gjitha kanë ardhur si pasojë një qeverisje të keqe me bandit dhe me rrugaç, me plot gojë me rrugaç që nuk dinë jo të qeverisin, por nuk dinë se ç'është kombi shqiptar. Ata nuk kanë asnjë civit tyrën që kanë dhënë një kontribut për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Kanë ardhur pasivi, kanë ardhur vetëm nëpërmjet vjedhjeve. Rion Velia ti bëhet inventari kur qen kryetari fondacionit të G99 është ai. Ai ishte në një shfare. Sa fonde ka mashtruar ai kompaninë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me fondet e tij ka bër bil. Leshët e dashmë aty është bërë si dashmë sultanit. Por ky është zymbyl, nuk është sultan. Është ai zymbyli. Që thotë sultana. Pra ky nuk është mashkull ndër. Le ti kthe përgjigje Luan Ramës, i tha, i arritur në prerin e preftrimit. Është një njerëz negativ, një mashtrues negativ. Pra mirë populli i Tiranës këtë zgjodhi. O Gjuzi, për ta mbyllur, pritshmëritë tuaja në zgjedhjet e ardhshme. Partia Konservatore ka opcionet e veta në lidhje me zgjedhjet e ardhshme. Ne jo pa qëllim, domethënë thamë edhe gjatë emisionit tuaj që do të kërkojmë me forcë brenda grupimit djathtë të parë të rishikohet dhe të ndërhyjet në kushtetut për të riparë formën e regjimit. Për të riparë zgjedhjen e presidentit direkt nga qytetarët. Ose për të riparë zgjedhjen e presidentit me 3/5 që të mos ketë askush shancin të denigrojë figurën e kreut të shtetit pse është zgjedhur me 71 vota. Këtu fillon. Partia Konservatore është parti që brenda saj ka një grup elit intelektualësh me mjaft qytetari mbi emrat të njohur si që janë edhe vlezërit Ruço, dhe në vazhdim të kësaj tradite, ne themi që, si ka mundësi të godasësh historinë, le ta fillojmë Durrës,
largohet Shatërvani 70 vjeçar nga Durrësi. Pse? Do të shkatrojmë stadiumin kombëtar në Tiranë. Dhe pas një deklaratë të fortë të konservatorëve thanë që do të ruhet fasada brenda atij stadiumit modern që do bëhet. Do të shkatrojmë sheshin e Tiranës. Po si mund ta shkatrosh sheshin e Tiranës kur në qendër të Tiranës, në këmbët e heroit ton kombëtar Gjergj Kastrioti ndodhen themelit e kishës së Shëngjergjit, si mund ndryhysh betonizosh atë? Në Qazi Mulletit, 400 vjet shtëpi. Nuk desha dal aty se do thon pastaj që këtu do më mbrojë Qazi Mulletin se i bie që është edhe daja i babës, pastaj edhe të futen në një. Po më stasim për falenderoj që të falenderoj që të mund 400 vjet. Zoti Hoxha, shtëpi që njifet. Të falenderoj, si mundet që të shkatrosh historinë e qytetit? Pra ne jemi subjekti që kërkojmë të drejtën historike të rrezikshme këtij kombi të lartë sa vetë Europa të mos dhunohet dhe shkatrohet. Ne jemi për të mbrojtur pronën. Ne nuk jemi për 7501. Ne jemi për kthimin e pronës së Zotit dhe ka një logjikë të Komisionit Evropian për ekonominë dhe tjetërsimin në vendet e ish lindjes që ka një vendim ashtu siç u zgjidh në Gjermani lindore, zgjidhet edhe në Shqipëri. Por besoj se është një rast tjetër për ta thënë këtë. Pra, kemi si princip familjen, trashëgiminë. Jemi kundër grupeve liberale që kërkojnë ta denigrojnë, degenerojnë rinin shqiptar dhe mundësisht ta bjerrin duke dërguar jashtë vendit. Në këtë situatë, Partia Konservatore do të jetë këmbngulse në këto pika pranë koalicionit djathtë. Absolutisht, domethënë nuk aludoj që ne mund të largohemi, po në rast se komisionerët do të vendosen përsëri që të vjedhin votën, ne do ta parashikojmë, do të jemi kujdesshëm në firmatarin e momentit kur të vi momenti për zgjedhje që do vi. Edhe një herë tjetër, i kemi kërkuar në mënyrë absolute Zotit Basha që duke pas parasysh edhe opinionin ndërkombëtar në lidhje me mos seriozitetin e qeverisë të rritet ritmi i parafrimit të zgjedhjeve. Koha në fakt nuk premton. Për arsye se 9 muaj don presidentin dekretim, 3 muaj që kemi përpara është periudha e plazhit dhe ne nuk mund ta çojmë drejt radikalizimit makro, por me këtë qeveri nuk do të ketë zgjedhje dashnë të lira. Atë më sapo kujtoj ju dheni sërish pjesë e koalicionit djathtë të tashme. Do të vendosim se ju këmbgulni dhe unë do t'ju përgjigjem edhe një herë tjetër. Në rast se Partia Demokratike do të merret me seriozitet, me shtresën e të përndjekur e politik, me aristokratët e kombit, ata që falin, zotria ka falë, ka bërë qindra vite burg dhe prap thot, ka dhe socialist mirë. Mos ma bën zëmra ta them, se unë kam pa 70 vjet gjakim. Nuk desha të dalë këtë term, se s'desha ta radikalizoj bisedën studion tue, por ju më detyroni të temë. Keni vrarë, s'keni kërku falje. Por aq kohë, sa unë kanë bërë gjyshin, unë të është pak në shtirë në falë. Një gjithë do të plëcoj, të rallë, për të ndihullur, të rallë, demokracinë dhe votën, të të mbrëmë dhe me pikën e fut një të gjakut të. Ta di mirë, e di rama dhe shkaj për mbrapa, ta kriminele që kam bledhe për mbrapa, që nuk do luaj do të më me votën e shqiptarëve dhe shqipërisë. Zoti Hoxha, Zoti Gjuzi, unë falenderoj që kisha sot emisionin për vështirë. Falenderimi është për ju. Dhe suksesi urën. Të ndërruar të shikues, ky është e këmbështim për sot në televizion Adrianet. Në fokus të emisionit sot ishte pikërisht debati mbi reformën zgjedhore. Unë do ta kemi sërish në emision të ardhshëm, bashkë, natën e mirë.